Në Prishtinë të Kosovës sot çel edicioni i tretë i panajrit ndërkombëtar të turizmit. Mbi 300 biznese nga 15 shtete të ndryshme janë pjesë e këtij panajri. Bashkia e Vlorës si dhe qarku i Vlorës kanë një stend të posaçme në panajrin ndërkombëtar të Prishtinës, duke e përfaqësuar resurset turistike, historike dhe kulturore. Panajri ngriti si parin këtë të premte, ndërsa do të qëndrojë i hapur deri ditën e shtunë. Në ceremoninë hapse morën pjesë autoritetet e larta nga Kosova dhe Shqipëria, si dhe ambasadorët e akredituar në Kosovë. Panajri u çel me fjalën e kryetarit të Unionit Turistik të Turizmit të Kosovës, Baki Hoti. Sipas tij, qëllimi i këtij panajiri është hapja e destinacioneve të reja. Tashmë Kosova nuk është vetëm një vend tranzit për vizitorët, por është një vend ku vizitorët qëndrojnë 2-3-4 ditë dhe është një ditë duke u bërë sa më atraktiv. Falë potenciale të cilat i kemi, falë angazhimi të aktorëve, falë komunave që organizojnë aktivitete, shkurtë aktivitete në festivale të ndryshme. Tashmë tudi po vjen edhe pjesa e dora organizatore që do të kemi në universitet dhe ne tashmë në kryetuari duke diskutuar se si të bëjmë pjesa të mundit, se si të vjenim biznese që të qikojnë të arisë në mire shtetëve, për shkak se do të ketë një numër janë zakonë shumë kanë të vizitorëve. Shtu që, si unë janë në një vizitorëve, dhe të temë që jemi të përkushtuar maksimalisht që të kontribojmë. Kryetari i Komunës së Prishtinës Përparim Rama e cilësoi këtë panajir të rëndësishëm për Kosovën, ndërsa vlerësoi edhe Shqipërinë për sukseset e arritura në fushën e turizmit. Qytetit kam kënaqësinë të transmetoj pjesë në këtë edicion të sigurisht të panajirit ndërkombëtar të turizmit pikërisht këtu në zemrën e qytetit, në një ndërtesë ikonike të qytetit, e cila tashmë vetëm se po transformohet, po restaurohet, të duke i falendëruar dhe një bashkëpunimit të mirë fillt me Ministrinë e Kulturës dhe Turizmit, kështu që shpresoj që në edicionet e ardhshme do të kemi kushte edhe më të mira se kjo, por panajiri si vjetë premton të jetë madje edhe më i suksesshëm se sa i kaluari, për arsye se kemi një mori të profesionistëve të turizmit nga mbi 15 vende të ndryshme që tash po marrin pjesë këtu në kryeqytet, po shohë dhe ftyra të ndryshme këtu që janë prej fqinve të anësi nga Shqipëria, nga Maqedonia dhe Veriut, nga Mali i Zi, po ashtu edhe mirësarë të ndrëtë edhe nga pjestarë tjerë, nga Turqia, Japonia, Bulgaria, Malta, e pjestarë të ndryshme për të vendeve të ndryshme që nga kanë dëru me prezencën e tyre sot këtu. Ky panajër ndërkombëtar i turizmit shërben si një qëllim jetik për kryeqytet, dhe në qendër të vëmendjes edhe potencialin e madhe të gjerë që i ka Kosova, si kurse një destinacion turistik i pasur me kultur, i pasur me histori, me bukuri naturore, në breslënse që keni pas me si një rastin të shimi edhe një ekspozite që nga është përgadit në hyrje këtu të këti panajiri. Po ashtu edhe me interes të mërë është që këtë panajer në zite dhe bashkëpunimet ndërsjelta me subjekteve turistike në rajon. Zëvendës Ministri i Tregtisë dhe Industrisë të Kosovës, Mentor Harifaj, tha se edhe Kosova po ecën para në turizëm duke gjeneruar ekonomi. Si fillim kjo njoftoj se Kosova gjatë 3 viteve të fundit është bërë gjithnjë me si destinacioni preferuar turistik. Trendet e numrit turistik ka shënuar rritje, dhe disa nga vlerat vetëm më përmendë dhe në herët që shamo në janar të këti viti këna rritjen 20% të turistëve dërkomtarë që vinë dhe vizitojnë Kosovën në krasim e një të nërju të vitit e kaluar. Gjithashtu, kur është fjallat për në qëndrimit, shamo të vitin 2023, po të Kosovë kjene 1.500.000 në qëndrime, po shumica për tyri janë vizitorë dërkomtarë. Zëvendës Ministrja e Turizmit dhe Mjedisit të Shqipërisë Vilma Bello tha se Shqipëria po provon transformim të thellë në drejtim të turizmit, teksa shprehu angazhimin dhe mbështetjen e Shqipërisë. Jam në fakt shumë e gëzuar që po marr pjesë në këtë ceremoni të hapjes së këtij panajiri, së bashku edhe me Agjencinë Kombëtare të Turizmit dhe me drejtoreshën dhe me stafin e vet, me drejtoreshën e Agjencisë Kombëtare të Turizmit në Shqipëri Zonja Çela. Dhe është një kënaqësi e posaçme të përshëndes në emër të Ministrisë së Turizmit dhe të Mjedisit të Republikës së Shqipërisë,
duke ju urur përzemërsisht suksese. Në rast par do doja të vlerësoja dhe të nënvizoja marrëdhëniet tona vllazërore midis Shqipërisë dhe Kosovës, jo vetëm në fushën e turizmit, por në të gjitha dimensionet. Dua të theksoj se Shqipëria ka qenë dhe do të vazhdojë të mbetet një mbështetëse e fuqishme e njohjes Kosovës në arenën ndërkombëtare dhe gjithashtu edhe integrimit evropian të saj. Në kuadrin të marrëdhënieve të paqshme, përgëzoi vullnetin e të dyja palëve për implementimin e të gjitha marrëveshjeve në fushën e turizmit që janë nënshkruar në kuadër të mbledhjeve të dy qeverive tona. Në Shqipëri, sa të kemi përjetuar 3 ditë të jashtëzakonshme të turizmit evropian, ku për herë të parë u mbledh Komiteti i Komisionit 70 për i Europës, i prej organizatës botërore turizmit, në një bashkëpunim shumë të mirë dhe në një koordinim shumë të mirë mes Ministrisë së Turizmit dhe organizatës botërore. Pas çeljes zyrtare të panajirit ndërkombëtar në Prishtinë, autoritetet vizituan stendat e bashkive dhe kompanive pjesëmarrëse. Interesim të madh pati në pavionin e Bashkisë së Vlorës, ku autoritetet dhe qytetarët kosovar u njohën më nga afër me çfarë Vlora ofron. Qytetarët e Kosovës janë besnik të Vlorës, ata vijnë çdo verë dhe jo vetëm për të kaluar pushimet verore. Kësa herë është Bashkia e Vlorës, ajo e cila po merr pjesë në vitin e tretë të panajirit ndërkombëtar këtu në Prishtinë me një stend të posaçme, ku ka një larmi produktesh të ofruara për qytetarët e Kosovës, të cilët edhe këtë vit të vinë për të kaluar pushimet verore. Janë në fakt disa bashki të qarku të Vlorës që përfaqësohen në panajirin ndërkombëtar të Prishtinës, por kryeson Vlora, pasi Vlora është qyteti më i dashur për prishtinasit dhe jo vetëm. Në këtë panajir marrin pjesë mbi 300 kompani nga 15 shtete. Nga panajiri ndërkombëtar i Prishtinës këtu në Kosovë, për televizionin 6+1 Vlora, gazetar Ermal Sika, operator Alger Tarizit.